Në të gjitha forumet që kemi pasur mundësi të shprehemi si organizatë po dhe si rjetë, kemi thënë që në Shqipëri është pikërisht kjo, pra që përpjekja e qeverisë dhe aktorëve politik për ta bërë gazetarinë e panevojshme përmes materialeve të gatshme. Kjo filloi nga disa aktorë politik sikurse that, po tashmë është bërë norm dhe Bina, nga mbani mend kur ka filluar kjo heqja e gazetarëve profesionistë dhe përdorimi i gazetarëve si mikrofon mbajtës? Kush e filloi? Është kujt në fakt? Kam përgjithësisht. Unë do të thosha që makineria që ka në dispozicion qeveria dhe kryeministri për të krijuar materiale të gatshme për gazetarët, një kuadrim të caktuar të ngjarjes edhe të fenomenit, duke i, si thua, në një farë mënyre i mbyllur dyert gazetarëve për pyetje apo për të bërë gazetari profesionale të mirë fillt, është një problem dhe ka qenë që në krye të herës problem dhe më pas janë detyruar dhe të tjerët që të përshtaten me këtë metodë, por duhet thënë që janë lejuar, po themi, janë pranuar edhe nga mediat. Ktu nuk është faji gazetarit, ktu është faji i redaksive dhe po themi përfaqësues dhe ligjor i pronarëve të medias që nuk kanë bërë rezistencë për një fenomen të tillë. Është një kohësi që mendoj që jemi të gjithë përgjegjës edhe si shoqëri civile, edhe si shoqëri në të rësi. Shoqëri shqiptare. Misionin e nevojshëm për ta pasur gazetarinë si një të mirë publike, gazetarinë profesionale. Por duke i lejuar politikanëve, qeveritarëve nga të gjitha krahët politik që ta bëjnë të tërësisht gazetarinë të panevojshme. Ardita, një koment shkurt të lutem? Në fakt, ne shikojmë si problematik kryesisht në institucionet vendore. Pra, është parë që në institucionet lokale ka pasur një inicim, por është e drejtë ajo që u tha edhe nga kolegja. Në fakt, jemi në të njëjtën linjë. Pra, shikohet një formalizim tashmë në të gjitha sektorët e medias. Pra, kanë qenë projekte pilot, në thojza, në pushtetin vendor dhe më pas është kaluar në... Kanë iniciuar në pushtetin vendor, aty ku është më afër ndoshta edhe gazetari me zyrën për marrëdhëniet me publikun, apo raste të tilla, sepse ndoshta në institucione qendrore është paksa më e vështirë aksesi. Përgjigja e atij kuicit që ju bëra të dyjave, që nuk e mora një emër dhe e mirë kuptoi që nuk jeni në pozita për dhënë një emër, është Alfred Peza, kur drejtonte një televizion informativ dhe një nga specifikat e drejtimit, e përshëndesin profesorin, ka qenë pikërisht edhe niveli qesharak i pagave të gazetarëve. Ripërsëris, qesharak. Punojësve të medias në përgjithësi. Po, veçanërisht i gazetarëve nuk mund të bëj gazetari dikush që nën paguhet më keq se dikush që është me 8 klasë shkolli. Kërkojmë dikujt që të ketë interesin publik përpara, të sakrifikojë për atë interes publik dhe ndërkohë e keq paguajmë sigurisht një nga rastet më flagrante. Pyetja ime e fundit për të dyja ju është në nivel qytetari, gazetari shqiptar sot, gazetari, gazetarja, si e ka situatën, nivel pagash, nivel siguracionesh, pensioni siguruar etj. Që pastaj të flasim për një qënje njërzore që ndijet e sigurt në jetën vetë dhe më pas mund të shërbej bashkë qytetarëve të vetë. Filloj me Arditën dhe e mbyllim me Zërin Bino. Në nivel qytetari, mendoj që situata është përkeqësuar. Nga viti 2018, shikohet një përkeqësim si në raport me nivelin e paga, sigurinë që kanë gazetarët, ngacmimet, kërcënimet fizike, kërcënimet verbale, të cilat vijojnë të raportohen në numër të lartë, por kryesisht edhe në aspektin duke qenë se edhe një pjesë, le të themi, jo e vogël e të anketuarve janë femra, shikohet me vëmendje që ngacmimet seksuale në ambientin e punës janë një element i shtuar në fushën e gazetarisë. Dhe me shqetësim janë raportuar edhe raste konkrete dhe një prej rasteve po përfaqësohet edhe nga ana Komitetit Shqiptar të Helsinkit pran prokurorisë së rrethit gjyqësor. Në këto situata ne shikojmë që ka një rëndim edhe shikohet që duhen bërë hapa, le të themi ndërgjegjësim të autoriteteve publike dhe institucioneve respektive, kryesisht inspektorateve dhe agjencive të cilat kanë kompetenca për të matur dhe për të vlerësuar, për të monitoruar kushtet në të cilat gazetarët e ushtrojnë funksionin e tyre. Nëse ne ndodhemi në kushte që gazetarët ndoshta në mungesë të një sindikate nuk ndihen ende të lirë, sepse 3% e tyre e shohin median të lirë. Nuk ndihen ende të lirë për të folur dhe për të ngritur zërin mbi shqetësime që ato kanë, si për rastin e pagave apo për shqetësime të tjera, të cilat janë shqetësime definitive në mënyrën se si ata e ushtrojnë funksionin e tyre. Mendoj që institucionet përgjegjëse duhet të ndërmarrin kompetencat e tyre ligjore. E kuptoj. Bino?
Jam plotësisht dakord dhe mendoj që nëse flasim për punë të denjë, mungon në mënyrë të ndjeshme në radhët e gazetarëve, në mediat lokale, portalet online, por edhe mediat, po themi, të konsoliduara në Shqipëri. Dhe krahas elementëve që përmendi kolegja që janë gjitha me shumë vend, mendoj që ka nevojë edhe për të fuqizuar gazetarët si individ, qoftë me zhvillim kapacitetesh dhe burime financiare për të qenë, si thua, më të ndërgjegjshëm për të drejtat e tyre dhe për të kërkuar ato në mënyrë aktive ndaj medias në cilën punojnë, po dhe ndaj autoriteteve publike. Dhe për këtë ka nevojë për një koalicion shumë të gjerë aktorësh që të punojnë për të fuqizuar gazetarët, duke pasur në mendje atë interesin e përgjithshëm për rolin që ka gazetaria e mirëfillt dhe e vërtet në shoqëri.